Rahovec, është ndërtuar shtëpia për pleq, e në fund pastaj ka kaluar tek shoqata e artistëve. Ku ka ma mirë se sa artistët atë mjedis fantastik, atë bukuri të rrallë natyrore ta shfrytëzojnë, edhe pse atëherë pensionistët kanë kërku edhe ju kemi tregu që atje se s'kemi vend tjetër, jeni pajtu, po tash nuk po e shohin se larg edhe përkundër transportit. Dhe një çështje që dua ta ngris, e nderuara Jetë, është që kur ndërtohet një objekt për dedikim të pensionistëve, sikurse që ka qenë ky objekt në periferi të Rahovecit, unë mendoj që në radhë të parë duhet të ketë një diskutim të hapur, transparent edhe me ata për cilët dedikohet, sepse shihet qartazi se ata nuk e kanë pranuar për shkak të rrethanave të ndryshme. Faleminderit. E ne e bëjmë një premtim të publik këtu se ne do ta ndërtojmë një hapësirë publike për një qendrim dritor brenda qytetit për pensionistët. Okej, një minutë ki fol, edhe ti ki një minutë. E para ne kemi pas diskutim publik dhe s'kemi pas pronë në qytet dhe jemi pajtu që pensionistët shkojnë atje. Po kanë pritu me shku përkundër të gjithë atyre benefiteve që ja ka ofru komuna. Sidoqoftë jam shumë i lumtur që atë shtëpi tash e gëzojnë kolonia e artistëve, pra edhe vazhdimisht ka aktivitete, ngjarje, mirëmbajtje etj etj. Ndërsa, le të më tregon kolegu im ku e gjen atë pronë, sepse unë jam i njoftuar, jam i informuar. Është si i zoti i shtëpisë, si kryefamiljar i komunës, sigurisht që do ta gjej atë hapësirën dhe kjo brenda 4 viteve, domethënë, do të realizohet, do të jetë një realitet faktik. Megjithatë, është çështja krejtësisht e imja se ku do ta gjej, por unë po e bëj këtu publikisht se do ta ndërtoj, domethënë, një objekt që do të jetë i dedikuar ekskluzivisht për pensionistët. Megjithatë, kur të ndërtohet diçka, kur investohet ajo, mos të bëhen pastaj ridedikime, sikurse për rastin për shembull në Rahovec është ndërtuar shtëpia për pleq, e në fund pastaj ka kaluar tek shoqata e artistëve. Unë vi pjesë nga orbita e kulturës po ashtu, domethënë, edhe unë i çmoj artistët sepse jam në një farë forme, domethënë, pjesë e asaj orbite, megjithatë, kur ndërtohet, është mirë që të projektohet një diçka që ka një koncept, ka një ide dhe që të ketë një funksion dhe një rezultat, domethënë, për cilën realisht investohet. Dhe jo pastaj të kemi ridedikime nga shtëpia e pleqve të kalojmë tek artistët. Mirë që e kanë artistët dhe unë jam pro. Ndërsa ku ka ma mirë se sa artistët atë mjedis fantastik, atë bukuri të rrallë natyrore ta shfrytëzojnë, edhe pse atëherë pensionistët kanë kërku edhe ju kemi tregu që atje se s'kemi vend tjetër, jeni pajtu, po tash nuk po e shohin se larg edhe përkundër transportit. Tash, çka mund të bëjmë ne për pensionist? Ne kemi lokalet e palestra aty, lokale nga qendra afarise, lokalet afarise që mund t'ju japin shfrytëzim pensionistëve, mirë po shtëpi për pensionist, vetëm le të më tregon ku e ka vendin me ndërtu shtëpi për pensionist brenda qytetit. Koha? Po unë kam e qenë i zoti i shtëpisë, edhe i zoti i shtëpisë natyrisht që kam e gjetë, kam e gjetë dhe kjo është Gjede? obligim detyrues i imi, po natyrisht që kam e gjetë. Po jo, unë kur e gjej, natyrisht që e bëj me një plan jashtëzakonisht të ndërtuar, me ide, me koncept, me të gjitha çfarë duhet. Dhe jo që të kemi ridedikime sërish, po ripërsëritet disa herë. Pra, nuk bëhen punë shkel e shko, sepse dëgjoj Jeta, kur bëhen punë shkel e shko, pastaj ajo ka kosto. Sikurse që ka pasur, domethënë, kosto shumë punë që janë ndërtuar, domethënë, në Rahovec. Dhe kjo pastaj i kushton qytetarit të Rahovecit. Ose rruga për shembull, 4 kursi që shpeshherë, domethënë, është ritenderuar kjo pjesë. Po? Faleminderit. Ju lutem, i ka ngelur në shpejtësi, po shtëpi më të bukur, ju lutem ekipin e juaj, mundi me çu me vizitu edhe aktivitete më shumë, se sa aty nuk zhvillohen gati kërkon në shtëpinë e artistëve, që unë e pi thoj, shtëpi rezidenciale e artistëve. Disa aktivitete, madje edhe mbram ka qenë një aktivitet. Kështu që nuk e di a ka marrë pjesë, unë s'kum pas mundësi me marrë pjesë. Jeta, unë Tash, i ka ngelur në shpejtësi, e lus kolegën që mos bllokohet me një pikë se objekti është i mirë mbajtur, është i bukur, vetëm që dedikimi i ka ndrru për shkak se një herë janë pajtu pensionist, tash nuk janë pajtu aty edhe po shfrytëzojnë artistët dhe shumë mirë. Zakonisht e përmendi dëgjimet publike, debatet publike. Sinqerisht Jeta, unë e di fare mirë, domethënë se si bën dëgjimet publike, është një pjesë e administratës komunale që merr pjesë, po jo realisht personat të cilët bëjnë pjesë në debatet publike. Pra nëse bëhen debatet publike interne, sa për të dukur ose sa për të krijuar një imazh, atëherë domethënë kjo nuk ka ndonjë qëllim të caktuar sepse nuk ka ndonjë domethënë realizim faktik aty. Unë nuk ngutem, unë jam krejtësisht domethënë komod me vetveten time dhe jam plotësisht i qartë dhe jam plotësisht i vetëdijshëm se për çfarë po flas, sepse aty jetoj dhe e di fare mirë domethënë se çfarë investuar dhe si është investuar. Po, po dalim për kësaj teme. Po, dikush E mund- harxhu? Ja, ja, ja. Dikush mund të jetoj aty, po tash ka hinë me mbledh informacione të cilat i ka periferike dhe i ka të njëanshme, ju lutem. Mund ta shihni raportin se ju jeni edhe të njohur për verifikim të fakteve. Mund ta shihni raportin cila komunë ka pas pjesëmarrës më shumë, edhe nga dy gjinitë në dëgjime buxhetore. Veç kqyrne në raportin e performancës që nuk e kam bo, nuk e kam monitoruar unë, e kanë monitoruar Ministria e Administrimit Pushtetit Lokal dhe mund ta shihni për transparencë buxhetore, për dëgjime buxhetore, numrin e pjesëmarrësve janë me nënshkrime, të gjitha janë të kopjuara, mund t'i shihni në raport. Prandaj, prandaj, pra, Unë nuk jam... Unë... Pak, pak respekt. Se, Absolutisht. Se kreva se unë tash mi more... Po të ka kalu koha, kryetar, se po e shkoj më kohë në djek, po kalu koha. Okay. Unë po e mbylli këtë temë, çdo gjë që është bërë në komunën e Rahovecit, është bërë me planifikim, dhe çdo gjë që do të bëhet edhe në në komunën e Rahovecit, do të bëhet me planifikim. Koha. O kryetar, ti vetë po livdohesh, po punët s'po të livdojnë. Qëtu është esenca, nuk po të livdojnë punët. Prandaj po e po e po po, po të korrigjoj dhe po mundohna me të korrigjoj. Dëgjo, unë nuk jam rrishtaz në angazhimet e mia publike jeta.